Eksportet shqiptare drejt Italisë në janar-mars 2012 pësuan 10% rritje krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke paraqitur kështu një tendencë krejt të kundërt nga eksportet shqiptare në përgjithësi. Me një vlerë prej 25.95 miliard lek, ato janë sa 57% e eksporteve në total. Ndërkohë një vit më parë drejt Italisë shkuan 45% e eksporteve tona. Kjo tregon për interesin ende të lartë të fqinjëve italian për të bashkëpunuar në fushën e tregtisë së jashtme me vendin tonë. Performanca e mirë e eksporteve erdhi nga ruajtja e nivelit të ri eksporteve të tekstileve këpucëve, të cilët zon 52% të totalit të vlerës së eksportuar në Itali për periudhën janar-mars 2012. Në këtë grup futen kryesisht prodhimet e bizneseve që punojnë me fason, si qepja e tekstileve apo edhe këpucëve. Këto biznese tregojnë se në toplisën e kontratave që lidhin vijojnë të mbetën si përmarrësit italian, por ndikimin më të madh në rritjen e tyre e dha edhe shtimi i eksportit të lëndës djegëse. Sipas Institutit të Statistikave, në mars të vitit 2012 u eksportuan 16.722 milion lek mallra, me rritje 10.2% në krahasim me shkurt të vitit 2012, por me ulje me 1.4% krahasuar me marsin e vitit 2011.